Arber Agaliu, i lindur në Berat në vitin 1988, është një gazetar shqiptar me shtetësi italiane. Kur ishte 10 vjeç, ai bashkë me familjen u zhvendos në Itali, ku ende jeton midis qyteteve të Firenzës dhe Perugjës. Pre vitesh ai punon si gazetar dhe videomaker i gazetës italo-shqiptare Albania News, në të cilën i dedikon hapësirë të gjerë komunitetit arberesh, duke realizuar reportazhe në të gjithë Italinë. Arbri është dhe autori programit Toskana pa kufi në televizionin rajonal Toskana TV, në të cilin realizon video intervista që tregojnë histori pozitive të integrimit të emigrantëve që banojnë në Itali. Por gjithashtu ai merret edhe me komunikim sipërmarrës për të pasqyruar sa më shumë identitetin shqiptar në Itali. Në shtator të 1998-s, prindit e mi morën rrugën e emigrimit drejt Italisë. Unë isha 10 vjeç, por edhe pse i vogël, mbaj mend ende sot dhe shumë mirë vështirësitë që kemi hasur, pra sidomos në vitet e para këtu në Itali. Pa dokumenta, pa letra siç themi në shqiptar, pa punë, pa shtëpi, pse jo edhe pa bukë në disa raste. Jetonim në Itali, por nuk jetonim si gjithë të tjerët. Jetonim në Itali, por jetonim si fantazma. Jetonim në Itali, por jetonim në hije, pra gjithçka, sepse nuk ishim me një leje qëndrimi të rregullt, por ishim klandestin. Kjo fjalë që në Itali ende sot vazhdon të ripërsëritet, dhe me të njëjtën fjalë sot etiketohen ata që si ne shqiptarët kanë kryer pra të njëjtin rrugtim dekada më pas. Në Itali pata mundësin të t'i afrohesha historisë së vendit tim, t'i afrohesha dhe të përmirësoja gjuhën shqipe, gjuhën antare. Në Itali pata fatin të t'i afrohesha historisë arbreshve, dhe sot kam fatin po në Itali të ushtroj profesionin që kam dëshiruar gjithmonë. Në vitin 2019, Arbri është vlerësuar me çmimin Moda Movie 2019 në Kozenca të Kalabrisë për reportazhet e shumta mbi komunitetin arberesh në Itali, por edhe me një sër çmimesh të tjera. Gjatë rrugtimit të tij, ai ka hasur edhe vështirësitë të cilat e kanë forcuar të bërë një gazetar të suksesshëm sikundër është sot. Nuk ka qenë thjesht për familjen time, siç nuk ka qenë thjesht për ata 400.000 shqiptarë që aktualisht jetojnë në Itali, ku punojnë, ku janë stabilizuar fatmirësisht, ku pjesën më të vështirë të rrugtimit tyre, mund të themi, periudhën më të vështirë dhe jetës së tyre e kanë lënë pas shpine, fatmirësisht. Kemi një përgjegjësi, siç e kam unë, kanë shumë të tjerë si puna ime. Kemi një përgjegjësi kolektive, pra shoqërore, për t'i dhënë komunitetit ton shqiptar në Itali dinjitetin që për shumë vite i është mohuar. Dhe këtë e bëjmë duke punuar, duke u angazhuar dhe duke u lumtuar, duke treguar historitë tona dhe historitë që lidhin dy shtetet, pra Shqipërinë dhe Italinë. Veprat dhe aktivitetet e tij kryesisht kanë të bëjnë me çështje delikate të emigracionit, racizmit, integrimit dhe gjeneratave të dyta. Sot në Itali kemi gjeneratat e dyta, fëmijët e emigrantëve, pra që këtu si thash kanë lindur, këtu janë formuar, këtu punojnë, ushtrojnë profesionin e tyre. Janë gjeneratat që më shumë na bëjnë krenar, më shumë na bëjnë krenar sepse me ta mburemi, dhe jam më së i bindur që janë gjeneratat pra me një vlerë plus për komunitetin ton, jo vetëm në Shqipëri, por dhe për Shqipërinë. Pse? Sepse janë dritarja e që vendi ynë, pra që Shqipëria ka në këtë rast, pra në Evropë dhe në Itali. Besoj se gjeneratat e dyta do të jenë vlera plus dhe për vendin tonë, për Shqipërinë, dhe shpresoj që angazhimi i tyre të bëhet sa më shpejt dhe sa më i fortë, sepse kemi nevojë për profesionista, kemi nevojë për persona që janë angazhuar, janë formuar,
vazhdojnë ushtrojnë profesionet e tyre pra në në Itali në këtë rast por dhe në vende të tjera të globit dhe Shqipëria nuk mund të bëjë siç ka bërë për 30 vite pra me gjeneratat e para të lërë këto gjeneratat e dyta të lërë jetim.